Sezoni veror është në Prag. Por gjatë viteve të fundit, pushimet kanë krijuar një lidhje të natyrshme me aktivitetin fizik në mënyrë të veçantë me vajzat. Por sipas instruktorit Ani Dedei, sezoni është I shtrirë në kohë, madje në vite. Sezoni është përgjatë një viti. Përgjatë disa viteve, stërvitja aktiviteti fizik do kisha shumë dëshirë që të rinjt njerëzit e gjithë qenia njerëzore ta këtë në stil jetese. Duke kthyer në stil jetese, kemi të bëjmë me një mirëqenie fizike, mirëqenie mendore, njëkohësisht dhe sociale, sepse jemi njerëz që bashkëpunojmë me njerëz të ndryshëm, punë ndryshme, të cilat I shërbejnë komunitetit. Rëndësia e aktivitetit fizik ka marrë një tjetër vlerë. Nëse I referohemi dursit, ka një rritje të ndjeshme të individëve që I drejtohen palestrave për të marrë me aktivitet fizik në ndritimin e trajnerëve profesionistë. Në harkun kohor të 10 viteve të fundit, në qytetin bregdetar, ky frekuentim I ambienteve sportive është kthyer në një trend. Po të referohemi historikut në këto 10 vjeçar që na operojmë me këtë punë, trendi është në rritje, kërkesa është në rritje, njerëzit janë gjithmonë më shumë në zhvillim. Por kjo specifikohet dhe në personalizohet në kulturën individuale të çdo individi. Pra, nëse kemi të bëjmë me njerëz të mirë informuar, njerëz të socializuar, njerëz të cilët kërkojnë të zhvillojnë shëndetin e tyre, absolutisht ata janë prezent për një kohë të gjatë. Ndonse nga specialistët e fushës, por edhe më gjërë, vjet teksi të domosdoshmëria e kryerjes së aktivitetit fizik, sipas instruktorit Dedei, nuk ka një formulë të caktuar apo një rregullore që duhet të zbatohet nga të gjithë. Gjithçka është e personalizuar. Rekomandimet janë të natyrave të ndryshme. Kjo personalizohet në bazë të një kartele të individit. Nëse kemi të bëjmë me një individ të rregullt, të shëndetshëm, me një individ që operon me probleme të ndryshme shëndetësore, me trauma, nuk është e prerë dhe domethënëse që një individ të merret 3 herë, 4 herë, 5 herë apo 6 herë në javë me aktivitet fizik. Është gjithçka e personalizuar. Sezoni veror nuk është I mjaftueshëm për t'i kthyer syt nga sporti. Aktiviteti fizik duhet të jetë pjesë e përditshmërisë së gjithë secilit. Në këtë pikë bien dakord të gjithë.